Partia Socialiste i drejtohet Kolegjit të Zgjedhor për shpërndarjen e mandateve të deputetëve. Tashmë Kolegji pritet të vendosë për pak ditë për datën e mbledhjes për shqyrtimin e kërkesës së socialistëve. Lajmi konfirmohet pra një raport nga përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste Koli Bele. Sipas tij, në pamundësi të KQZ-së për certifikimin e zgjedhjeve, socialistët janë drejtuar kolegjit si palë interesuar, sikur kërkojnë nenet e Kodit Zgjedhor. Sipas nenit 162.1 të kodit, jo më vonë se 3 ditë nga përfundimi i procesit të ankimimit kundër vendimit për miratimin e rezultateve të zonës së zgjedhore apo pavlefshmërisë së zgjedhjeve, KQZ për llogaritë shpërndarjen e mandateve për çdo zonë mbi bazën e numrit të votave të vlefshme që subjektet kanë marrë në nivel zone zgjedhore. Në kërkesën e saj ligjore, Partia Socialiste mbështetet edhe në nenin 24.1 të kodit, ku thuhet se konsiderohen të miratuara kur votojnë pro jo më pak se 5 anëtarë të KQZ-së vendimin lidhur me shpërndarjen e mandateve për çdo zonë zgjedhore, sipas neneve 162, 163 dhe 166.3 e këtij kodi. Pas konstatimit të pamundësisë për të ndarë mandatet nga KQZ, partitë politike kanë 5 ditë afat për të ankuar në gjykatë, dhe sipas për llogaritjeve ky afat përfundon të mërkurën e javës së ardhshme.